Bizneset dhe sipërmarrjet që synojnë zgjerimin e aktivitetit të tyre do të kenë mundësi të përfitojnë kredi me kushte lehtësuese deri në 2 milion euro përmes programit qeveritar Dyfisho sipërmarrjen tënde. Gjatë një vizite në një fabrikë përpunimi të Qumshtit, zëvendës kryeministri Albana Koqiu deklaroi se programi synon të mbështesë veçanërisht sipërmarrjet në sektorët e agroturizmit dhe agropërpunimit, duke nxitur investimet, modernizimin dhe rritjen e konkurrueshmërisë. Nëpërmjet një kredie të lehtësuar deri në 10 vjet, që një kredi 2 deri në 3% interesi i bankës, të mund të marrësh deri në 2 milion euro kredi dhe pikërisht pastaj për të patur mundësinë që edhe qeveria shqiptare të garantojë nëpërmjet garancisë sovrane një kolateral deri në 70%, fal edhe bashkëpunimit që kemi me bankat e nivelit 2, duke dalë si garant për të siguruar që ai plani i biznesit që do të hartosh, të cilin nëse do të kesh nevojë për suport teknik, Ministria e Ekonomisë e vënë dispozicion falas, dhe me atë plan biznesi të shkosh të aplikosh për një kredi të lehtësuar për të filluar dhe për të vazhduar investimet që ke planifikuar në automatizimin e proceseve. E kemi nisur në fakt me 250 milion euro për të suportuar këtë program. Urojmë shumë që nëse do të rezultojë i suksesshëm dhe do të ketë interes, ne ta çojmë deri në 1 miliard euro mbështetjen nëpërmjet programit Dyfisho sipërmarrjen tënde. Qeveria do të mundsoj ta zhvillosh biznesin ashtu siç duhet, më mirë, edhe për t'ju përshtatur pastaj standardeve që kërkon Bashkimi Evropian në cilësi edhe në produkte. Koqiu bëri të ditur se përmes platformave të dedikuara në programin Dyfisho sipërmarrjen tënde, bizneset do të mund të marrin mbështetje gjatë gjithë procesit të aplikimit për financim, përfshirë përgatitjen e dokumentacionit dhe asistencën teknike me qëllim reduktimin e burokracive. Ndërkohë ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Andi Salla, vuri theksin tek rëndësia e investimeve në rritjen e sigurisë ushqimore dhe përgatitjen e prodhimeve shqiptare për tregjet e huaja në kuadër të integrimit evropian. Po që duhet përgatitemi sot pa u gjendur në një situatë emergjente nesër, pra kjo mënyrë të bërit kategorizimin është paralajmërim, që ne të plotësohemi me gjithë standardet dhe kushtet që na duhen për standardet e Bashkimit Evropian. Dhe më pas të mundsojmë edhe politikat e tjera për mbështetje financiare apo mënyra siç është edhe Dyfisho ndërmarrjen tënde, të ngjashme si kjo për të zhvilluar që mos mbetemi mbrapa me teknologjia apo me investime të tjera.